komandantin përgjithshëm i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Trupet desmarse, me rastin që viktorit pavarësisë, ndodhën të arrestuara. Shefi i shtabit përgjithshëm të forcave të armatosura, general major Xhamal Gjumshi. Së Shqipërisë. Sot, Kosova shtet i pavarur dhe sovran. Ka forcën e saj të sigurisë, forcën moderne. Forcën që është e gatshme për të ruajtur paqen kudo në botë. Prandaj sot, secili nga ne duhet të ndihet krenar që Shqipëria është antare e NATO-s dhe shpejti bashkimit evropian. Urime dhe gëzuar të gjithëve edhe njëherë gjithë shqiptarëve 100 vjetori pavarësisë së Shqipërisë, festa flamurit kombëtar, urime e gëzuar gjithë shqiptarëve kudo që janë. Urime. Kemi nderuar të rënë tanë në fush betejat e lidhjes Prizrenit, kryengritjet e mëdha të pavarësisë në luftën e dytë botërore, luftën e fundit shkrimtare në Europë, në Kosovë dhe Maqedoni, në Afganistan dhe kudo që kanë rënë, ata flijuan jetën, rinin e tyre, për të sotmen dhe tardhmen tonë në liri. Lavdi të rënëve të kombit shqiptar. Në këtë vit jubilar ne kemi ndërruar më shumë se kur. Prisit tanë, Ismail Qemal Vloren, babën e pavarësisë, themeluas në shtetit shqiptar, Hasan Prishtinën, arkitekt në Shqipërisë etnike dhe të pavarësisë së Shqipërisë, Isa Boletinin, Robin Hoodin e shqiptarve, 40 shejtorë të pavarësisë, tyre, prizve tanë, ne ju thurëm, kënduëm këngë dhe hymne, i përjetësuam në rrugë dhe sheshe, buste shtatore në të katër anët e vendit dhe visave shqiptare, ndër për jetë Ismail Qemal Vlorës, burit të shqyr të kombit shqiptar. Ndër për jetë Ismail Qemal Vlorës, burit të shqyr të kombit shqiptar. Në ditën e 100 vjetorit të lindjes së Shqipërisë pavarur, unë dua të përullet me nderimin më të madhë para teje, qytetari thjesht shqiptar, që mbartë në shekull mbi supet tua Shqipërinë, Kosovën, trojet etnike shqiptare, sot këtë dit, ti e Ismail Qemali, Hasan Prishtina, ti e Mit Sokoli, Adem Jashari, je zoti kësaj toke, je vetë pavarësia. Ita, jote, shqiptare dhe shqiptari thjesht, sepse ti dhe në kohrat më të vështira, armen nuk e lëshove kur nga dora, u përballën në lufta më të pabarabarta, Shqipërinë erëzuar për dhe, si fenikse ngritën në zenitin e kohës, ti e Skënderbeu, i përjetshëm i shqiptarve. Kjo ditë e bekuar është parasysh gjithash, ditë e qytetarit dhe qytetarës shqiptare, sepse ju, këto 100 vite, kaluat kohra vujtjesh,
sakrifica shumë njerëzore për jetuat lushtra, mjerime, pushtime, diktatura njerëzore e me gjithate, çdo orë, çdo ditë, çdo javë, çdo vit të shekullit që lëm pas, ju me mundin, djersën, gjakun tuaj, krijuat, ndërtuat me durë, thonjë, muskujt, gjerin krijuese tuaj, diga, hidrocentrale, rrugë, pallate, banesa, fabrika, uzina, ferma, ulishte, vreshta, dhe bëtë që vendi juaj, që vetëm 20 vjetë më parë, do rëndite i treti me i varëfër në botë, të ngrihet si Feniksi, mbi mjerim në ti, dhe sot, dhe të rrisë tarlat për frymë, jo 10 apo 20, por 30 herë me 20 vitet që shkuën. Në pavarësisë, në kompanjë, të vizajiste, se dhe marja pjesë në operacionin kuadrë të mbrojtjes kolektive. Batalionit të pare komando, ose ndryshe, beretat blu. Një forcë e të vjetër dhe efektiv profesionistë. Duke bërë vendin tonë më të sigurt.